kom arrit mi mbledh disa mjete është kur unë i kom përcjell për haxh dhe u konë lumtëria e më e madhe e jetës tem. Kom thonë sot edhe me dek, nuk kom jetë zhik ma kurgjë. Resul qysh kur jem konë i vogël, se mixha dhe baba kanë punu në Zvicër para lufte dhe i kanë çu rahmetlin babgjyshin edhe gjyshin në Qabe. Edhe kom thonë ama më rrinë Zoti ymrin e here mi bo paret e mia për mi çu me kry haxhin. Edhe puna e parë që dhe ne kom bo, kur kom arrit mi mbledh disa mjete është kur unë i kom përcjell për haxh edhe u konë lumtëria e më e madhe e jetës tem. Kom thonë sot edhe me dek, nuk kom jetë zhik ma kurgjë. Këto foto janë? Ato janë kur e nisë për Qabe dhe këto janë ma vonë që i kom bo. Do më thonë, haxhia dhe haxhia. Prindin, nona është nonë. Për që ata tri herë kur të thirë, kur të thirë dikun oj nonë, oj nonë, s'ka të herë thirë njëri babë. Prindin e kam edhe prind edhe vlla dhe gjithçka, sepse e më rritë pa vllazni. Po që a kom pas një përparësi të mirë që kur një jetë s'mu ka përzi te biznesi. Gjithmonë më ka thonë, ti vendos se ti ke fillu qysh ta merr menja jote mu më ki përmas. Edhe e më ka shty shumë. Edhe e mu më ka dhonë kuraje shumë edhe më ka dhonë forcë shumë, sepse ta kalon një përgjegjësi në dorë, e cila është shumë e madhe. Se sikur t'ish ndalë edhe ky me thonë p'i dojna përgjegjësitë për vendime, mundet me ndodhë që po vakia sot s'isha ku isha sot.